jam Kadri Rudhani, nga fshati Novosellë, Komuna Kamenicës. Jam 33 vjeqar. Me kultivimin e luleve merremi që 10 vite. Jemi gjenerata a dy që merremi me këtë lami, pasi që me herët, edhe prindi është marrë me kultivimin e fidaneve të specave, domateve e tjerë. Të punosh me lule është një knasi e veçantë. Gjatë kësaj periudhe të kultivimit të luleve, kemi hasur në ndryshime të shumta në biznes, sepse në fillim kemi filluar me një serë më të vogël, kurse tani kemi rreth 20 ari të cilat i kultivojmë lule. Në bazë të kërkesës së klientëve, kemi shtuar edhe lloj-llojshmërinë edhe kapacitetin e luleve. Gjithashtu, kemi shtuar edhe numrin e punëtorëve. Më marrë me këtë lami të luleve nuk është edhe letë, sepse në fillim duhet kujdes më i madh për to, edhe kushtet mund të jenë të disfavorshme. Pastaj kur fillojnë të qelin dhe kur fillon shitja, është më lehtë, më mirë, sepse edhe klientët janë të kënaqur, edhe ne ndjehemi më krenar për punën tonë. Kujdesi ndaj luleve fillon që nga transplantimi prej moduleve në vazo më të mëdha. Duhet të kujdesemi për lagështin, të ujisim një herë ose dy herë në ditë në bazë të nevojës. Pastaj ajrosja duhet të jetë në nivel. Lulet më të përshtatshme për stinën e pranverës janë tagetesi, begonia edhe petunia. Gjithashtu këto lloj të luleve kërkohen më shumë edhe nga klientët. Shembulli te petunia është që kërkohen më shumë sepse qel gjatë gjithë sezonës, pranverë, verë edhe vjeshtë. Është më qëndrueshme ndaj temperaturave të larta. Shumica e luleve të cilat ne kultivojmë janë sezonale, domethënë për pranverë, verë edhe vjeshtë. Përsa kemi edhe disa lloje të cilat janë siç janë dalia dhe diantusi, ato janë shumë vjeçare. Këto zakonisht mbillen në ambientet të jashtme, në përjashtim të gojnezë dhe sardanit të cilat bojnë edhe për ambientet të brendshme. Unë jam Grajnë Tazizi, jam punëtor sezonal këtu në lulishtin Matina. Punën e filloj në ora 8 të mëngjesit dhe mbaroj në ora 17. Këtë punë e bëj me shumë dëshirë, me shumë vullnet, është knasësi të mirë me lula. Lulat janë me një fjalë, janë bukuria e jetës. Për gjithë fermerët e cilët dëshirojnë të merren me këtë biznes, i kisha inkurajuar që të fillojnë sepse është një biznes interesant, ta bëjnë me vullnet, me dëshirë dhe besoj që do të kenë rezultate të mira.